para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Xhensila Myrtezaj dhe Bes Kallaku prej kohësh përfliten për ndarjen e tyre, teksa ky i fundit konfirmoi zëra duke quajtur atë ish bashkëshorten e tij. Mirë po pas ndarjes, teksa komentet e shumë të vërshuan mbi të, ajo ka vendosur të blokoj komentet në rrjetet sociale dhe asaj mund t'i komentojnë vetëm personat që ajo ndjek. Me sa duket komentet që i përmendin Besin kanë qenë një shqetësim për të, ndaj dhe ajo kanë ndërmarrë këtë hap. Nga ana tjetër, ju rikujtojmë se Xhensila Myrtezaj para pak ditësh bëri një ndryshim rrënjësor në pamjen e saj, duke u kthyer në bjonde.